Kryeministri Edi Rama ka përmbushur edhe njëherë ndjenjën e tij narciste për të bërë personazh në median britanike. Pas sulmeve të çuditshme ndaj ministres së brendshme të Mbretërisë së Bashkuar Suella Braverman, e cila ka ngritur shqetësimin e rritjes eksponenciale të emigrantëve të palishëm shqiptar në vendin e saj. Për Edi Ramën, faji është i qeverisë britanike që mira të rinj shqiptar marrin aratin në një udhëtim me kokën në rrezik për të kaluar kanalin e La Manshit në mënyrë klandestine nga Franca drejt Britanisë. Ministra Braverman tha disa ditë më parë se Anglia Jugore po përballet me një pushtim emigrantësh dhe mes të tjerash akuzoi shqiptarët se po abuzojnë me ligjet moderne të skllavërisë. Rama tha se komenti i pushtimit i përdorur nga Braverman ishte i pavënd dhe për këtë arsye kishte të pamundur të mos reagonte. Për Ramën, fajin e fluksit të palishëm të shqiptarve e kanë politikat e dështuara të Britanisë ndaj emigracionit. Rama synon të mbuloj atë që duket fare qartë në dritën e diellit. Shqiptarët ikin nga sytë këmbët për shkak të varfërisë, pasigurisë, mungesës së perspektivës e të shpresës. Të njëjtën gjuhë sulmuese Rama ka përdorur edhe më herët, kur shqiptarët u detyruan të emigrojnë masivisht drejt Gjermanisë apo Francës. Në vitin 2015, kur mijëra shqiptarë u drejtuan drejt Gjermanisë për të përfituar leje qëndrimi, Rama tha në një takim në Vlorë se faji është i disa agjencive udhëtimesh spekulante. Në vitin 2019, azilantët shqiptarë u shëndruan në një shqetësim për autoritetet në Francë. Për Ramën, i cili është në mesin e mandatit të dytë qeverisës, edhe kësaj radhe faji ishte i autoriteteve franceze, madje atyre më të larta. Sipas Ramës, problemi azilantëve shqiptar në Francë nuk është real, por po përdoret nga presidenti Emmanuel Macron për të nxjerrë bishta për të shtyrë sa më shumë procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që fajtorët për Ramën janë Merkel, Macron apo qeveria e kurorës britanike, shqiptarët vijojnë të jenë sërish në krye të listës botërore të azilkërkuesve për vitin 2022. Në Shqipëri, për çdo 1000 banor kanë aplikuar për azil gati 5 banor, 2.4 në vendet e Bashkimit Evropian dhe 2.6 në Mbretërinë e Bashkuar. Shqipëria lë pas Gjeorgjinë me 3.9 aplikime për 1000 banor dhe Sirinë që ka 3.1 aplikime për 1000 banor, nga të cilët 2.9 janë në Shtetet e Bashkimit Evropian.